Përshëndetje të nderuar të rishikues. Është e premte, ora 21 disa minuta, ndërsa ju ndiqni intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik, duke trajtuar gjithmonë një nga temat më aktuale dhe më të rëndësishme në vend. Këtë javë intervistojmë këshilltarin e qytetit të Shkupit, zonja Buera Ebazi, e cila para disa ditësh papritmas dha dorëheqjen nga posti zëvendës kryetare së qytetit të Shkupit, por ajo nuk është e vetmja që u largua. Pikërisht për këtë arsye ne sot kërkojmë më shumë përgjigje se çfarë po ndodh realisht në qytetin e Shkupit, se cila është e vërteta rreth largimit të kuadrëve, respektivisht pyesim se pse disa kuadrë po largohen nga Arsovska e disa të tjerë po i largon ajo vet. Nga ish bashkëpunëtorët e Arsovskas do të tentojmë të kuptojmë dhe të analizojmë nëse Arsovska me sjelljen e saj kohëve të fundit po dëshmon se ka ambicie tjera politike. Pyesim se si është gjendje momentale me shumicën në këshillin e qytetit dhe me projekte kapitale të cilët duhet të mbështeten nga këshilltarët. Mirë se takomi dhe faleminderit që pranuat ftesën në TV Mundi në këtë moment i them zonja Abazit. Përshëndetje. Mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Zonja Abazi, kush kujt i dha dorëheqje? Abazi Arsovskës apo Anaseltës? Abazi Arsovskës. Pse, cila ishte arsyeja? Arsyeja ishte vendosja e dy personave që vinin nga radhët e BDI-së, më saktësisht nga grupi i zjarit, të thotë në ndërmarrjen publike parqet dhe gjelbrimet dhe në ndërmarrjen publike rrugët dhe rrugicat, u vendosën gjithsisht kandidat që vinë nga partia oponente, njëri ishte nga Çairi dhe tjetri nga Saraj. Po, realisht këtë gjë bënët me vones, pse nuk u largohet atëherë kur ju shkarkuan dy drejtorët e ndërmarrjeve publike, por pak me vones, ishte një afat për 10 ditë? Nuk është e vërtet se kishim dy drejtorë të ndërmarrjeve, kishim një drejtor të ndërmarrjes. Atëherë dini se dorëheqja e drejtorit tonë erdhi për shkak incidentit që ndodhi realisht në qarshinë e Shkupit, dhe si një arsyetim i tillë, megjithse nuk pranoj se dhe nuk arsyetoj dhe nuk jam dakord me zonjën Arsovska se duheshte të përgjigjet zoti Koka për shkak incidentit në të cilin ishte involuar vëllai i tij, mirë po kjo ishte mendimi dhe qëndrimi i saj. Ndërsa pas kësaj periudhe duheshte realisht që ne t'japim që të merremi vesh me zonjën Arsovska për ndonjë ndërmarrje të njëjtën apo tjetër, të cilën do ta udhëheqte ndonjë nga aleancat. Dhe nuk morët vesh si përfundim. Po doli se nuk i mbajti fjalën për arsye se ne nuk kishim informatë se ajo realisht sigurisht në këtë periudhë dhe ka pasur bisedime me qoftë me zotin, me kryetarët e komunave të Sarajt ose të Çajrit. Tani pyetja ishte pse nuk e dha dorëheqjen pak më herët kur e shkarkua drejtorët e ndërmarrjes. Nëse mbani mend, ne dolëm mas kohë me deklaratë se ne dalim nga bashkëpunimi me VMRO-n për arsye se ju dini se incidenti ndodhi pikrisht për shkak të protestave të atëhershme të VMRO-s në qytet. Kjo është, mos keni pas shpresë se ndoshta do të përmirësohen raportet brenda aleancës për shqiptarët? Ne zonjën Arsovska gjithmonë e kemi llogaritur si të pavarur, ashtu si ka qenë edhe para zgjedhjeve e paraqitur, edhe sikur sot po dëshmon se vërtet ajo nuk ka qenë pjesë e VMRO-s. A ju konsultohet e Arsovska para se të merrte vendimet, apo fare nuk ju përfillte gjatë marrjes së vendimeve dhe të gjitha vendimet deri tani ka marrë kryekëput vet? Duke u nisur nga fakti se kryetari i qytetit i ka ingerencat e veta dhe direkt në këtë rast përgjigjet ajo për veprimet e veta, kishte pika për cilët kishim një bashkëpunim dhe një dakordim. Cilat pika, shumë shkurtimisht, para se problemi? Më tepër janë ato pikat të cilat kishin të bënin prikrisht që vinin nga programi i premtuar para qytetarëve, gjithsisht për pikat në të cilat fliteshte për investimet kapitale. Do të flasim edhe për investimet kapitale dhe gjithçka lidhur me ato që parë në Europë pak më parë. Ju ftetë ulemi. Faleminderit. Zonja Bazi, tashmë u bënë një javë që ju deponuat dorëheqjen, më tregoni, djeni më relaksuar apo ndoshta e penduar që dha dorëheqje? Sigurisht e penduar jo, e relaksuar mendoj se si këshilltare e qytetit të Shkupit ju gjithmonë duhet jeni në kontakt të përditshëm me qytetarët dhe me problemet e tyre, dhe kjo nuk ka të bëj absolutisht me atë se keni qenë ju zëvendëskryetare e qytetit të Shkupit ose jo, kështu që në kuptimin e detyrave dhe punëve të mia si këshilltare unë vazhdoj të jem njëjtë ajo që isha edhe më parë. Më intereson e dha dorëheqjen personalisht Arsovskës apo ndoshta këtë gjë e bënet përmes shërbimeve të qytetit të Shkupit dhe përmes mediave, dike gjaja më herë diçka në lidhje me këtë ajo? Duhet të jem e sinqert, pasi ndodhi ai
doreqjet e kryetarëve të drejtorëve të ndërmarrjeve të qytetit të Shkupit dhe pastaj ajo komunikimi nëpërmjet Danelas dhe tyre se jo nuk dhanë ata doreqje, po i shkarkova unë kisha shumë frikë mos del ajo me një deklaratë nëse ka informatën se ajo më shkarkoi mua. Prandaj kjo ka qenë një informatë që kam mbajtur në vete edhe vetëm pasi dhash deklaratën para mediumeve, atëherë i shkrova zonjës Danelas se unë tërhiqem për arsye politike, edhe në të njëjtën kohë edhe deponova dorëheqje në arkivat e qytetit të Shkupit në mënyrë që të jetë gjithçka e shënjuar arkivuar. Do të pare se nuk jeni përshëndetur gjatë. Po nuk do të përshëndetemi për arsye se ne përsëri do të jemi në Këshillin e Shkupit. Çfarë ishte kur e kumtuat me mesazh ose me telefonat? Po ato dolën edhe me një deklaratë se i vjen keq për arsye se unë që në kam zgjedhur nuk besoj se kam betur biseda ose përgjigja në bastë mesajë jo, që ishte për opinion. Jo, përgjigja gjithësisht deklarata e saj pas kësaj ishte se vjen keq për arsye se unë nuk isha aty si një ftyrë nga aliansa ose politike, por isha aty për shkak vetive të mia personale, që në një farë mënyre edhe më lavdroi, por ajo në fund të fundit dihet se unë jam këshilltare, pikrisht për shkak të gjithë atyre që kanë besuar në aliancën, edhe nuk mund të shkputem nga ajo se unë jam aliancë, edhe nuk jam në asnjë sekond, në asnjë moment si kandidate pavarur. Tani opinioni është i hutuar plotësisht në lidhje me ndodhjet e fundit në qytetin e Shkupit. Se çfarë po ndodh realisht në qytetin e Shkupit? Pse disa kuadro po largon Garsovska e disa të tjerë ajo po i largon vet? Dini të më tregoni? Sinqerisht është për të çudit, vërtet, aq më tepër se ne kërë filluam procesin ishte para zgjedhjeve dhe ju dini se zonja Arsovska pikrisht me atë programe në cilën kishim inkorporuar edhe në projekte tona, mori mja vota më shumë se oponenti ose kundështari sa i asoj kohe, dhe tash një logjik e shnosh thotë se ju duhet dini kashi qytetarëve dhe të realizoni projektin bas të cilëve keni fitu zgjedhjet. E një përduar të cilë që i dhatë mbështetje politike, shumë si qërisht ju pysë, që i dhatë mbështetje politike Arsovskës për të përzgjedhur si kryetare. Po, ende ka shumë kohë për të thanë se jemi pendu, pra arsye se janë edhe 3 vite të tjera në udhëheqjen e qytetit. Kështu që unë vërtet pyetem personalisht se si do të vazhdojnë punimet tashmë aty në këshill, duke nisur nga fakti se ne nuk shohim se ajo ka ndonjë tjetër shumicë. Do bisedojmë për shumicën. Tani më intereson ta gjejmë definicionin ose definicionin e vërtet rreth largimeve, se çfarë mund të ndodh, çfarë ndodh me largimet, pse po ndodhin këto largime, shkarkime në qytetin e Shkupit, zonja Abaz? Mendoj se zonja Danela do të ishte më së miri ti të përgjigjet, për arsye se asun nuk kam ndonjë informat, as nuk kam një arsye tim se pse po ndodh kjo me gjithë drejtorët ose gjithë ata. Ndoshta nëse shihni kështu situatën nga jashtë, kjo vetëm flet se zonja Arsovska nuk ka qenë sinqert që nga fillimi dhe nuk ka pas planet e veta që nga fillimi, o ndoshta edhe marrveshje. Po nuk mund të them të bijem pishman për arsye se ju nuk mund ta dini. Jeni larguar nga. Ju nuk mund ta dini si do të sillë dikush pasi jepni përkrahin, jepni përkrahin, jepni programin, fiton zgjidhje. Po një vit është mjaftueshme që të shifën a shkojnë punët nga e marra apo jo. Nëse mbani me në atë kohë kishte dy zgjidhje, zoti Shilegov, i cili po ashtu nuk kishte lënë vepra pas vete, pas një udhëheqje 4 vjeçare, dhe tash kjo si një risi që si zonja Arsovska njihte si një menaxhere shumë e mirë në vendet ku ka qenë prezente, ku ka punu, edhe si e tillë jepni përkrahje, gjithsesi jepni shansën. Po gjithmonë ajo shans ka mundësi edhe mos tjetë ashtu si e keni mendu fillimisht. I përmendet projektet të cilët bashkërisht ju keni dhënë si aliansa, si zëvendës kryetare, keni përpiluar të themi strategjinë e punës në për zhvillimin e qytetit të Shkupit, më tregoni se cilat janë ato projekte, të cilat i keni realizuar bashkë me Arsovskën brenda këtë një vit, ose të cilat i keni filluar ndoshta bashkë me Arsovskën e që janë në interes të shqiptarëve. Kemi pas projekte, për shembull ka qenë rreth rrotullimi në Saraj, që në një farë mënyrë do të lidhte fshatrat nga Saraj tutje me Kondovën dhe fshatrat nga ana tjetër, do të kishim në programe dhe kishim si pun të filluar me zonjen Arsovska tenderin për retrotullimin, që tashmë mendoj se ka ngecu dhe nuk bëhe. Nuk është bërë, dhe që tenderin. Po ashtu kishim gjatë verës qytetarët e fshatrave të Saraj, Bukovici, Laskarsa, këtu me rallë, probleme të mëdha
me ujin, dhe kishte shumë një kërkesë të madhe nga qytetarët direkt drejtuar mu edhe asaj posaçërisht, dhe përsërinë në ribalans vendosëm që të ketë një prioritet. Është realizuar projekti në panin që ndërpres për ndërtimin e usjellësit që do të furnizoj me ujë të pishëm Velbani me Trashçe, Kopanicë, Bojan, Bukovicë dhe Llaskat. Pikrisht është kjo ajo që ne kemi bërë, është në fazën fillestare, mund t'ju them se një vit është shumë pak, aq më tepër kur ju vjeni në komunë, cilën pikë së pari ju vetëm detektoni cilat janë problemet edhe sa cilat janë mjetet. Ju mendoni se tani pasi jeni larguar nga posti i zëvendës kryetare se Arsovska do t'i vazhdoj projektet? Unë shpresoj t'i vazhdoj se fundja ajo ka pas përkrahjen edhe qytetarëve pikrisht edhe të këtyre fshatrave dhe fundja fundit ju si kryetar qyteti nuk mund t'i ndani qytetarët në baza as partijake, as etnike ose kështu me radhë. Përveç këtij projekti ju jeni udhëheqës dhe ju të vendosni prioritete, normal se nuk mund të zgjidhen gjitha problemet e grumbulluara në afat më të gjatë. Keni 4 vitesh dhe tash fundja mundeni të prekni disa nga problemet dhe të vendosni si prioritete dhe të zgjidhni ata. Uji është send elementar nuk është vetëm uji. Shembull në këtë situatë po e flasim. Para mendoni edhe stacionin filtrues i cili u bosh moll sherri. Po, stacioni filtrues është. Çfarë po me stacionin filtrues i cili themi të drejtën? Të gjitha ish kryetarët e qytetit të Shkupit e kanë pas edhe e kanë vazhduar projektin në një farë faze, po stacion filtrues nuk ka Shkupi. Fatkeqësisht është një projekt shumë i rëndësishëm për qytetarët e Shkupit dhe shpresoj të realizohet, tash si do të zgjidhen ato mosmarrveshjet që kishin mes drejtorit që vinte nga radhët e vëmëros dhe zonjës Arsovska. Ato janë mjete në shumë të madhe, 136 milion të që Banka Zhvillimore e Evropës do të na financonte. Dhe problemi linde për shkak për antarëve të komisionit se kush do të fiton tenderin. Tash këtu është ajo proces që ka met, me sa kam unë informat, ende nuk janë të ndruar antarët e komisionit që kanë qenë, për zgjedhjen e ati që do të realizoj projektin, po do të shofim pastaj tutje se si do të vazhdojnë punët. Përveç këtyre dy të projekteve të cilët ju e përmendit që janë bërë të themi me insistim të aleancës, më tregoni se cili projekt tjetër Arsovska ka realizuar brenda ose ka filluar të realizoj brenda këtë mandatin ose vitin e parë të mandatit të saj, se shpejt, se realisht shumë shpejt po shkon koha. Po, ka pasur disa rrugë dhe rrugica që përsho se po asfaltohen në komunën e Gjorqës, ka pas një rrugë pashtu në komunën e Gazibabës, ka pas disa projekte të tjera të cilat janë në... Kryesisht ka pasur projekte me sasi... Sa një të knaqur me punën që ajo ka bërë për vend banimet shqiptare. Po nuk jemi të knaqur në përgjithësi për punët që ka bërë, ju thash, në vend banimet shqiptare ende nuk ka ndonjë projekt që ka fillu dhe ka mbaru, nuk ka fillu. Dhe para mendoni tani, retrotullimi, ende nuk ka fillu ujësielësi, kemi pas pashtu mega projekt për parkun e Topanës në komunën e Qajirit, kemi pasur pashtu projekt ose propozim për një parking në Kate, njësoj në komunën e Qajirit, dhe deri më tash nuk kemi pa që po tentoj të gjej logjikën edhe përgjigjen për opinionin. Tash më Arsovska është mbetur se ka mbetur vetë në tronin në vendin ku ajo udhëheq dhe ne e dim se shqiptarët dhanë mbështetje, një pjesë e shqiptarëve ose ju që kërkuan votën e shqiptarëve për të mbështetur. Tani çka të themi se na ka mbetur vetëm shpresa se zonja Arsovska ndoshta do të fillojë të punojë në vend banimet shqiptare, të cilët do ta bëjë të themi ajo që akuzonte se Shilegovi nuk e bonte në të kaluarën, se ajo do ta përmirësojë. Ka mbetur vetëm të shpresa se realisht s'ka kusht të shtyje çfarë projektet, meqense pak më vonë do të bisedojmë edhe për shumicën në Këshillin e Qytetit të Shkupit. Nuk mendoj se zonja Arsovska nuk është e njoftuar me vetë programën që ajo ka ofruar para qytetarëve, do të thotë ajo është e para që ka marrë përgjegjësinë që ato projekte, mbas të cilave ajo ka fituar dhe është tash kryetare e qytetit të Shkupit, që mos t'i realizon, se fundja 4 vite kalojnë shumë shpejt. Pa e dini shumë mirë se ajo nuk do të fitonte nëse partitë politike nuk ja... Nuk i dhanë bështë, po. Ose mbështetjen, që njëta të ndodhë për të me cilin do kandidat. Tani duhet të kërkojmë përgjithsim, për atë arsye ju pyetë, se jeni penduar ose jo që i dhanë mbështetje, dhe sepse ndoshtë të njëjtën gjë tashmë, pak ma vonë do të bisedojmë edhe me funksionaret ndoshtë të emruar nga grupi i zjarit e BDI, ndoshtë e bënë të njëjtën gjë, mos janë trupi votuës i shqiptarëve penki Arsovskës.
të jemi shumë mos e kursini fjale se duhet të dinë qytetin e Shkupit se qëfar po ndodhë realisht dhe a do të modernizohet Shkupi, a do bëhet më i mirë një vend, më i mirë për jetes nga në Arsovskës, apo do të kaloj ashtu si që ka filluar. Mendoj se periuda, ju e dini shumë mirë. Periuda do të fletë për zonjën Arsovska dhe për ata që e ka përgjithur, qoftë edhe si drejtor, qoftë edhe si partner koalicioni në situatën e këtillë, me gjithë se mendoj se nuk është e ndershme, ty je parti, një parti për Prahin dhe pastaj ju të filloni të punoni me të tjerë, për arsye se partit dhe oponentët edhe mënyra se si funksionojnë ndryshon njëra nga tjetra, kështu që pikrisht aty është edhe mlefi në situatën e këtillë, po ndoshta edhe ka qenë një marrëveshje, ju thash, edhe paraprake, për cilën ne nuk kemi pas informatë. Nga 1 deri në 5, si do ta vlerësoni bashkëpunimin tuaj brenda qytetit në Shkupit me Arsovskën? Po janë një 3+. 3+. Një 3+. Tani, si pas jush, a ka ose jo dërmend? Vetëm dhe të shtoj në kuptimin e bashkëpunimit, në kemi pas bashkëpunim të shkëlqyshëm, për në kuptimin e dinamikës, se saj kemi pas, atëre mund të them se vërtet ka pas pak takime dhe pak mirë kuptime ose kërkesa ose mos është zonë, me ndonjë agent tjetër që noshte nuk e kuptan? Nuk mund të them unë, realisht nuk mund të them unë, për arsye se nuk e kam atë informatë. Para se të kaloj në aspekt politik dhe ambicit të cilën ndoshta i ka, më tregoni se shumë sinqerisht ju pyes, a ka ose jo dërmend Arsovska të drejtoj Shkupin dhe të realizoj projektet kapitale të cilat i premtojnë në fushat bashkë me juve ose vetë dhe ju përbetua se do të bëj Shkupin një metropol shumë e mirë, apo ka ambicia tjera politike, zonja Basi? Pikrisht është kjo pytje që do drejtuar asaj personalisht, për arsye se nuk i di cilat janë ambicjet e saj janë për në të ardhmen, por ndoshta në politik nuk mundet me... Jeni politikani edhe ju dini ti në asni ato mesajet. A ka ambicje tjera politike, a ka ndërmend të modernizoj Shkupin, apo Shkupin e përdor, më të roqit të t'ju pysë, e përdor si një dras e cila ndoshta ka ambicje tjera politike të mëri diku tjetër? Nëse më pytni, a ma ka thanë mu, atër ju them jo, nuk kemi bisedu, po jo, nuk e flas tash, po e flas për këtë periudhën që shkoj, për një periudhë për një vjetë, për një vjeti. Do të nuk e kemi bisedu në ambicjet në të ardhmen, mirë po ndoshta sjellja e saj është pak e çuditshme dhe pa e kuptimte dhe nuk mund ta besoni se një politikan nuk do të kishte ndonjë agent e do të sillesh ashtu si sillet. Në këtë moment realisht nuk është politikane, ajo është deklaruar se është e pavarur, e thamë edhe tani dhe e ka thënë ajo. Po ambicjet mund t'i keni vetëm nëse keni mendim se do të vazhdoni me politikën. Çfarë ndryshe ta formuloj pyetjen? A shihni sinjale, zonja Bojarobazi, se Arsovska ka ambicje të mëdha politike? Po, do t'ishte naj vetëm se s'ka ambicje. Ambicje ka sigurisht, tash cilat janë ato dhe si mendon se ajo do t'i arrijë qëllimin, është diçka tjetër, po ta lejmë koha, le të na i tregon. A i bjetë kjo se ndoshta e keq përdor aktualisht postin e kryetares së qytetit të Shkupit për të përfituar pojene politike? Sigurisht që po, ju thash, mendoj se ajo që vërtet në mungon në shtetë, në vend, është etika, moralit e kemi në politikë. Dhe tëtë ne gjithë mundalim para qytetarve, bëjmë kërkes për në përkrahur, për gjërat të cilat pas ta i ndryshojmë ase nuk i bëjmë. Kjo e ndodhe njëta, nëse ju keni dal me atë me vëmëron, me ne dhe me të tjere që kanë përkrahur, dhe tash, sigurisht nuk kanë dhe një përkrahje absolute me zonjës Arsovska vëmërosja, dhe në rastin tonë edhe momenti kur ne duhesht të largohemi, për arsye se jo dërgoj sinjalet e qarta që bashkëpunimi saj do të vazhdoj me oponent nga BDI-ja dhe jo me aliancën, atëherë kjo fletë se ndoshta dhe kanë dhe një planifikim. Me Arsovskën, qëka i lisë, është e paqartë në opinion? Dhe unë nuk e di, po ndoshta e vlerëson se nesën në çfarëdo kërkeset, në çfarëdo zgjedhje të saja, do të ketë më tepër shqiptarë që do të votonin, me gjithë se mendoj se është e ka... Hipotetikisht. Hipotetikisht, me dhe është gabim, për arsye se nuk janë shqiptarët ata që ju do t'jepni një urdhër të votojnë, dhe pas të ata të shkojnë të votojnë. Pikërisht, hipotetikisht në zgjedhjet e ardhshme lokale, si kur të kandidot ose rikandidot, Aliancë për Shqiptarët, a do të bështente? Absolutisht, jo. Jo, nuk do të mund të. Nuk do të kërkërgjë. Jo, për arsye se kemi bëjmë me një njëri që nuk mbanë fjallë. Nuk ma. Përveç këtë që e thoni ju, më tregoni se si komentoni emrimet e reja të Arsovskës, që i përmendën pak më
përveç se nuk e mban fjalë. Pse të themi zonja Bazi, do t'i emëronte funksionar të BD-së se nuk do të linte personat e aleancës të cilët kërkuan votën. Çfarë mesazh politik po dërgon përveç këtë që po theni ju, se ndoshta do t'i nduan votat për? Po pikrisht e them këtë, në këtë moment ajo tregoi se nuk është konsistente në premtimet e saja, gjithsesi nuk duhet të jetë falënderues askush që qëndron pas jush, po sigurisht që nëse keni një far planifikimi ose një punë të cilën duhet bërë bashkërisht dhe pastaj ju i ktheni shpinën, ajo flet pak për karakterin e juaj si njeri, po dhe si politikan, po dhe si menaxher. A mendoni se tani se do të realizoj projekte të cilat ndoshta i vijnë nga vend banimet e këtyre funksionarëve? Unë shpresoj që ajo atë që ka premtuar ta nxjerrë në Këshill dhe si të tillë, po marr parasysh se ne tash jemi edhe opozitë në Këshillin e Qytetit. Kjo është pikërisht një pyetje. Po un do t'i përkrahja nëse ka të bëjnë me programin, për arsye se fundja fundit ne edhe po ashtu edhe i fituam zgjedhjet. Aleanca për Shqiptarët mbetet opozitë në Këshillin e Qytetit të Shkupit, ndërsa deri në këto momente që flasim, Aleanca nuk është se ka ndonjë drejtori në asnjë ndërmarrje. Nuk ka drejtori, nuk kemi drejtoras në ndërmarrjet publike, as edhe në ndonjë institucion kulturor. Dhe tani në këtë gjendje në të cilën ndodhet Këshilli i Qytetit, më tregoni se si do t'ja bëjmë për shumit stabile në Këshillin e Qytetit të Shkupit. E çfarë gjendje është njëherë? Mendoj se për këtë duhet gajlohet zonja Arsovska, për arsye se asnjëherë nuk mund të funksionojë kryetari i komunës ose i qytetit në këtë situatë pa Këshillin. Sa janë votat? Në bazë të mbledhjes së kaluar, realisht ajo nuk kishte këshilltar që përkrahni. Në gjitha projektet, gjitha pikat që kishim, ajo nuk ishte këshilltar që përkranin propozimet që dini nga zonja Arsovska. A vazhdojnë betejat mes këshilltarve të VMR dhe PMN-s dhe Arsovskës? Nuk e kam këtë informat. Jo, në qytetin e Shkupit. Kjo ndodhi pikrisht në seancën e fundit që kishim me 29-in e shtatorit. Kur është seancë e ardhshme? Do të kemi dikun ka fundi i këti mujtë seancë tjetër, ndoshta do të shofim, ndoshta do të ketë në një shumis tjetër, ose nuk e di si do të dalim punët. Kemi në një informatë se ka jo shumit stabile. Tani përfundimisht në qytetin e Shkupit nuk është se ka shumit stabile, apo? Nuk ka shumit fare. Nuk ka shumit fare. Nuk ka shumit fare. Dhe si do t'ja bëjmë me projektet kapitalit të cilet ajo i premtoj dhe presin qytetarët e metropolis? Po ju thash, projektet kapitalit do të përkrahen nga në ime sigurisht. Ama nga në ju? Unë me sa kam dëgjuar edhe nga këshiltarët e VMR-os, me gjithë se po edhe ato ndërprejnë bashkëpunimin bile para nesh. Kështu që nëse bëhet fjalë për projekte cilat ne kemi premtuar qytetarëve, po jo e dini se në politikë nuk është kështu. Definitivisht qytetarët janë ata. Asnjë parti nuk do ta mbështesë kryetaren e cila i largon kuadrat e këtyre partive të cilat e kanë vendosur në pushtet të themin në krye të qytetit të Shkupit dhe nga ana tjetër më vonë ajo të del si ti përshkruaj të gjitha të arriturat të cilat janë bërë. Kjo nuk do ndodhë, jo e dini shumë. Jo, mendoj se duhet bërë dallim, për arsye se në situatën e këtill ne kemi drejtor të zemi të partive të ndryshme, ose edhe të panvarur, ose edhe të zonjes Danila, edhe ata me punën e vetë do të dëshmojnë se sa realisht plotësoj nevojat e qytetarëve. Ndërsa në anën tjetër për investimet kapitale është një gjë të cilën ne kemi premtuar edhe vërtet nuk i ngjan një këshilltarit, mos përkrahet diçka që ka premtuar para qytetarit. Mendoni se do të ketë realizim të projekteve të filluara apo stagnim? Unë e shpresoj të ketë vazhdim të asaj që ka filluar dhe të atyre qërave për cilat kemi pas marveshje. E treta herë që theni se veç shpresa në kam betur. Pa nuk mund të dini se si do të cilet matutje. Unë shpresoja se do të gjindet një farë modusi mirëkuptimit mes mirë, po kjo si duket eskaloj pak më shumë në mesonin Sarsovska edhe gjithnive partive që përkranim, kështu që vërtet nuk kam do një përgjigje se si e paramendon ajo të heqen, duke u nisur nga fakti se ajo do tjetë kryetare qytetit të Shkupit edhe 3 vite të plota, do tëtë nuk është 3 muj, po janë 3 vite, është një periud relativisht e gjatë, në cilën pa tjetër se du të ketë këshilltar cilët do të përkrajnë punën e saj dhe do të ashtynë punën e saj. Në kuptimin e investimeve kapitale, gjithmonë do të ketë përkrajnë time. Sidomos në ato lagje ku ne kemi premtuar se do të ishtynë si investime. Dhe ju duke në logikshme fjalimet e zonja Arsovskës, kur i shkarkon drejtorat në këshillin e qytetit, kur merë fjalime, për në gjajnë si show? Kote fundit po, nuk e pëlqej personalisht, nuk mendoj se kështu duhet cilën një kryetari qytetit, pra arsye se ju gjithmonë mund të keni mos marveshje, nuk është të thënë se ju saherë do të
keni mirë kuptim, qoftë edhe ata që i keni në koalicion, mirë po mënyra argumentimit të gjërave, mendoj se duhet të jetë ndryshe. Realisht duhet të flitet se ja shiheni, ajo të në kohën është me atë se i kam zonë drejtorin me gishtat në mjalt, me atë fjali, në anën tjetër vendos oponent një partije politike që nuk duhet të prejudikoj edhe nuk duhet të keqë kuptojmë se nuk di si do të cilën këta dy drejtora që vinë nga radhët e BD-s. Mirë po, nëse shofim veprimin e BD-s, gjithë këtë periud, ju shiheni se ata janë me kokë në mjalt, jo me gishtat në mjalt. Zonja Bazi, përveç këtyre projekteve të cilët ju i përmendet, ujësillësin në hanën e Drevenit, stacionin filtrues, cila projekte tjera kanë mbetur pezull tani aktualisht? Mund t'i numëroni? E ju kujtohen disa projekte të cilët ndoshta do duhet që nuk i dihet fati i tyre se si do jenë gjatë këtyre tre viteve të ardhshme? Realisht nuk i dihet, ju thash, se ishte viti i pari pasi erdhëm në qytetin e Shkupit, dhe kishte mjaft borxhe të lëna nga kua e kaluar, do të thotë kishte një periudh konsolidimi financiar. Pastaj është kjo kriza energjetike edhe kriza që është në përgjithësi në qytetin e Shkupit, e cila pashtu ka kapë ndërmarjet edhe realisht juve ju nalë dinamikën e atyre projekteve që keni premtu. Edhe tash për tash, mendoj se nuk kemi ndonjë informatë se si të qëllën gjërat në tutje, nuk kuptimin asaj se qëfar krizit do të kemi sa të prek qytetin e Shkupit edhe sa do të kemi mundësin e gjitha të projekte që kishim premtu me i realizu. Bëjmë një shkëpëtjit vogër dhe rikëthejmë me temën tjetër. Zonja Bazi, si i keni punët brenda partijës, a bëni gati për kongresin e jashtëzakonshëm, nëse nuk avojme 17 dhjetor, deri ku jeni me përgatitjet, çfarë bëhet Aleanca për Shqiptarët? Po, si që dini, pas asaj që ndodhi në Tetovë, kryetari i partijës tonë dha dorëheqje, me këtë dëshmojnë, ose vendosin një standard që ende nuk e kemi në këtë shtetë, në kuptimin e përgjegjësis. E bon edhe kryeministri, ish kryeministri Zaevit, e një të gjegon. Mendoj se kjo ishte një rast i veçantë. Pra shqy si kishim të bëni me një këshirë, me një qytet, do të të jo më ndonë një zgjidhje, qoftë parlamentare, qoftë lokale. Pas asaj ne si ushtrus dhe tyre në kuvendin e mbajtur. Pse zgjidhjet lokale duhet, më falë një qytet, përse do të haroj pak më bënë, pse zgjidhjet lokale duhet të jenë ata të cilat do të shtin lideri një partijet e jebë dorëheqen nga partijet? Mendoj se zoti Zgjatin Sjela e mori atë si një përgjegjësi personale, megjithëse nuk e mendoj se ishte faji atë. Nuk është e njëjta gjë. Do të thotë, mendoj se u dëshmua se gjithmonë në Maqedoni është struktura ajo që i bjen votat. Në një situatë të tillë ne Tetovën ndoshta nuk e kishim të konsoliduar ashtu siç duhet me struktura ose kishim persona shumë pak kohë që ishin si kryetar dege, kryetar në ndjeje. Duket e logjikshme që një kryetar partijës të jep dorëheqje për në çfarë ka rënje të votave në zgjedhjet lokale? Kjo ndodh në të gjitha shtetet demokratike, por ne nuk kemi mësuar të shohim këtu. Prandaj e them, ne nuk kemi mësuar këtu të shohim se dikush do të marrë përgjegjësi për shkak të rezultatit të dobët. Ama në asnjë shtet demokratik nuk mundet një parti të jetë pjesëmarrëse në ekzekutiv në nivel qendror lokal kështu me radhë. Duhet të ketë një larmani ose te presidenca, duhet të ketë një larmani dhe kjo gjë që ndodhi ndoshta është mirë për ne qytetarët, për të parë një larmani të mirë. Pse duhet të jep kryetari për shembull, të kthehemi kjo është temë e vjetër, megjithatë, meqense përmendet. Ju duket e logjikshme? E mirë kjo vendim. Ndoshta po të më pyeste mund të thoja se zoti Zgjatin Sjela duhet të vazhdoi, mirë po ja që ishte një vendim personal i tij dhe bashkë me zotin Sjela aso kohë ja dhanë dorëheqje edhe gjitha organet, gjithsesi strukturat në Tetov, kryetari i degës, kryesia e degës, kryetarët e ndegëve kështu me radhë. Tash e kemi si ushtrues detyre zotin Arben Taravari. Sa jeni të kënaqur nga ushqeçjen e partisë Gane Arben Taravarit, si ju duket? Po, është një kohë shumë e shkurtë, ajo është ushtrues detyre, tash për momentin jemi në vazhdim e aktiviteteve të viziteve të degëve në ndegëve të ndryshme. Sigurisht që ato janë bashkë bisedime edhe me qytetarë, vetëm me struktura, dhe për pastaj në me 17 dhjetor të shohim se është absolutisht gare hapur se kush donë të kandidohet, nuk do të thotë se do të jetë vetëm zoti Arben Taravari kandidat. Kjo është një pyetje, sa kandidat planifikon, nëse cilat... Ne nuk i planifikojmë, ajo është punë që simpatisë brenda partisë, ju e dini. Mendoj që është një gare lirë në të cilën mund të garoj se cili që vlerëson se mund të udhëheqë partinë. Ju do të garoni? Unë jo, personalisht jo. Nuk e kam menduar, nuk mendoj se jam e gatshme, megjithse vlerësoj se kemi shumë gra të zonja, të cilat po ashtu, po që se i kishim kryetaret e partisë, do të ishin mjaftë mira edhe partije edhe ato.
Në cilën fazë themi, mund të themi se janë përgatitet për kongresin? Po ne kemi delegatat, se ju e dini se në kongresin e dytë e kishim në mars, do të kemi delegatat të cilve ju vazhdojnë 4 vite mandati, do të thotë me 17 dhjetor, ne do të kemi delegatat që kishim në kongresin e kaluar, në këtë kongres të jashtëzakonshëm, kandidaturat mund të ipën ose të shpalosën dy javë para zgjedhjeve, se cilit që mendon se don ose duhet jetë. Nuk do të në zbulonin simpatit brenda partisë përveç Arben Taravarit? Kush do të kandidohet të pastë? Unë do të flasja për simpatitë e mia, unë mendoj se zoti Zjadin Sela dhe zoti Arben Taravari kanë qenë në krahët e një Shqiponje në aleancë, edhe aleanca asnjëherë nuk do të mund të zhvillohet edhe të ekzistoj si një parti më e madhe opozitare për momentin, qoftë pa njërin krah ose qoftë pa tjetër. Të ardhmen e aleancës për shqiptarët e shihni me ose pa Zjadin Sela në kryet e kësaj partie? Nuk mund të them, për arsye se në bas të statutit ton, zoti Zjadin Sela ka qenë dyherë kandidat dhe në bas të saj, ai nuk mund të kandidohet me 17 dhjetor në këto shqirje. Nuk mund të se kishtë një nga pytit të cilat nuk mund të kandidohet në bas të statutit. Jo, nuk ka të bëj me 100 ditë sa ka të bëj me statutin, për arsye se statuti i Aleancës për Shqiptarët nuk lejon që ju të kandidoni më shumë se dyherë. Do të të mund të jeni 8 vite, ose një mandat dhe një mandat tjetër dhe pastaj jo. Në këtë situatë, zotin Zjadin Sela ne kishim një mandat të plot dhe pastaj mandati që zgjati vetëm një vjet. A mendoni se do të kandidohet, të rikandidohet në kongresin e ardhshëm, jo të këtij 17 dhjetor? Ne jemi shëndosh për ta shohur. Sepse njohësit e mirë të çështjeve ose të rrethanave të brendshme politike thonë se çështje kohësh se do të rikthehet Zjadin Sela në krye të kësaj se është kjo vetëm një veprim politik për të cilën nuk e di unë se si dhe... Unë mendoj se zotri Zjadin Sela është themeluesi i Aleancës për Shqiptarët, gjithsesi në aso kohë lëvizjes, dhe si i till nuk mendoj se nuk është shumë me rëndësi se në cilën pozitë gjendeni derisa ju e shtyni një lëvizje të tërë. Nuk mendoj se të largohet në asnjë moment, po ndoshta edhe është shansave të udhëheq me Aleancën dikur më vonë, pse jo. Mbetet si opsion kjo? Mbetet si opsion, e mendoj unë, nuk e ka thënë ai, por shpresoj të jemi shëndoshë mirë edhe pse jo, po edhe na kthehet. Zonja Bazi, unë për këtë intervistë kaq pyetje pata. Nëse keni diçka për të shtuar që ndoshta nuk e kemi prekur, urdhëroni minutat në vazhdim janë tuaja. Faleminderit për ftesën. Besoj që shtjelluam një temë që është vërtet shumë e rëndësishme, sidomos për qytetarët e qytetit të Shkupit, për arsye se kemi një situatë kaotike, edhe tash vërtet nuk dim kush me cilin punon e se kush cilat projekte do të shtynë ose do të shtynë, kush cilin e përkrah. Shpresoj të zgjidhet, të kthjellohet kjo situatë kështu e mjegulluar dhe të shtym ato projekte për cilat qytetarët na dhanë përkrahje. Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës në tavolinë. Faleminderit për ish. Të nderuar të rishikues, ne këtu e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashmiru pafshim javën e ardhshme.